Përshëndetje të nderuar shikues të televizionit publik të Kosovës. Parlamenti Evropian sërish do të bëjë thirrje 5 vendeve të Bashkimit Evropian që nuk e kanë njohur Kosovën, që ta bëjnë një gjë të tillë sa më shpejt. Kjo ftesë e parlamentit përsëritet në draft raportin për Kosovën të përgatitur në Komisionin e Politikës së Jashtme nga raportuesja për Kosovën Viola von Kameron. 5 shtetet anëtare ende nuk e kanë njohur Kosovën dhe përsëritet thirrja ndaj tyre që ta bëjnë këtë. Nënvizohet se njëja do të ishte në dobi të normalizimit të raporteve mes Kosovës dhe Serbisë, thuhet në këtë dokument. Ky draft raport pritet të votohet më vonë në një seancë parlamentare të Parlamentit Evropian. E thirrja për njohjen e Kosovës nga ana e Serbisë është bërë dje në Komisionin për punë të jashtme të dhomës së përfaqësuesve të Kongresit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, të udhëhequr nga mbështetësi i madh i Kosovës Elliot Engel. Në një seancë dëgjimore janë dhënë rekomandime për administratën e ardhshme, të udhëhequr nga Joe Biden, mbi qëndrime që duhet të bëjnë ndaj Ballkanit Perëndimor. Në këtë seancë, në një ndër vendet më të përmendura ishte Kosova dhe problemet që ka me Serbinë. Për këto dhe të tjera do të flasin në studio me Valon Muratin, kryetar i Lëvizjes për Bashkim. Nderuar, mirë se keni ardhur. Mirë se gjeta. Faleminderit për kohën. Por para se të fillojmë, mysafirin në studio ndjekim kronikën e kolegës Gjeraçina Tuhina. Drafti i raportit për Kosovën i përpiluar nga raportuesja Viola von Kramon sërish i bën thirrje 5 vendeve të mbetura të Bashkimit Evropian që të njohin pavarësinë e Kosovës, dhe cilësohet se ky veprim do ishte i dobishëm edhe për normalizimin e raporteve në mes të Kosovës dhe Serbisë. Njëkohësisht nënvizohet rëndësia e normalizimit të raporteve në mes të dy vendeve si parakushti domosdoshëm për integrim në Bashkimin Evropian, ndërsa palët ftohen që të implementojnë të gjitha marrëveshjet e arritura deri më tani. Në draft raport gjithashtu i bëhet thirrje Këshillit të Bashkimit Evropian që urgjentisht të vendosë për liberalizimin e vizave për Kosovën konform rekomandimit të Komisionit Evropian, i cili konsideron se vendi ka përmbushur të gjitha kriteret. Nga ana tjetër, nga autoritetet vendore kërkohet që të shtojnë përpjekjet për të luftuar krimin e organizuar dhe korrupsionin dhe të dëshmojnë më shumë vullnet politik edhe në përmbushjen e kushteve të caktuara me agjendën e reformave evropiane. Në veçanti, në dokument shprehet keqardhje për shkak të shuarjes së task forces antikorrupsion brenda policisë. Në këtë draft vlerësohet se Kosova, siç thuhet, vazhdon të vuaj nga jo stabiliteti politik, sidomos pas zgjedhjeve parlamentare të vitit 2019. Ndryshe për këtë draft të enten do debatohet në Komitetin për Politikë të Jashtme, ndërsa i njëjti më pas do votohet në seancë plenare, kur edhe e merë formën e rezolutës së Parlamentit Evropian. Po am kronikën e kolegës Gjeraçina Tuhina, si mund të specifikohen apo të kuptohen këto çështjet ndaj kërkesës për njohje? Shiko, këto janë, sigurisht janë zhvillime pozitive, por nuk është diçka e re që ka ndodhë, sepse Parlamenti Evropian ka pas paka shumë qëndrim të mirë, të them, për kras për Kosovën, për pavarësinë e Kosovës, tashin sa ko, edhe për shkak të përbërjes e ti. Do ta kemi parasysh se ajo është një parlament që përbëhet nga deputetët që vinë nga vendet ndryshme të Bashkimit Evropian, të shteteve anëtare, dhe shumica shteteve anëtare e kanë njohur Kosovën, kështu që natyrshëm Parlamenti Evropian ka një qasje më të mirë në raport me Kosovën se që mund të kenë institucionet e tjera. Ne kemi një situatë të zëmë të me vizat. Komisioni Evropian si një institucion shumë e rëndësishëm, ekzekutivi i Bashkimit Evropian i ka rekomandu vizat, se Kosovës du t'i liberalizohen vizat, por mekanizmi i vendosit atje është shumë i komplikuar. Duhet vendosit këshilt ministrave dhe në këshilt ministra pastaj vendosin shtetet, pra dhe mund të akin të drejtën e vetës. Pra vetë njëra e funksionimit Bashkimit Evropian është kompleks, edhe në këtë drejtim kanë forcë madhe në disa fusha, kanë të drejtë vetë e shtetet antare. Kështu që shtetet antare dim ne që 5 për tyre nuk e kanë njohur Kosovën, dhe realisht ta zëmë njërë zullu, se kjo është janë dhe draft raport, edhe nëse miratohet dhe edhe nëse shëndrohet një rezolut, ka normalisht dohere një efekt pozitiv, por jo përcaktus që 5 shtetet e tjera ta njohin Kosovën, sepse deri me tash është bërë presion edhe më i madhë ndaj këtyre shteteve, por ato për shkaqe edhe të mbrendshme nuk kanë lëviz në drejtim të njohjes Kosovës, dhe une për të përqenë realist, nuk pres që ato do të lëvizin, pra mendoj që ne sot fatkesisht jemi më largë
njohjes së Kosovës nga këtyre nga ana e këtyre pesë shteteve, siç kemi qenë është siç kemi qenë në fillim, sidomos Spanja e ka shumë të ngurtë raportin me pavarësinë e Kosovës për shkak të zhvillimeve të brendshme me sidomos me Katalonjën sa i përket çështjes pavarësisë së Kosovës. U përmend si breqja e dëshuarja e task force-s. Po, është përmend, kjo është kritiku sigurisht edhe në Kosovë, edhe në nga shoqëria civile, edhe nga subjektet tjera politike. Ka qenë një vendim i qeverisë, të cilin realisht unë nuk e kam pas shumë të arsyetuar mirë, ata janë thirrë se kjo është një mekanizëm ta zëm jashtë ligjor, jashtë kushtetues, por në gjithë të dim që qeveritë e kaluara këtë kanë ndërtuar bashkëpunim me Bashkimin Evropian dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, s'paku opinioni është dashtë të sqarohet nëse ka pas një problem tjetër që lidhet me korrupsionin, me mos punën e tjera, sepse arsyetimi se ky mekanizëm nuk është pjesë e strukturës ligjore të drejtësisë, nuk ka flajt mirë në opinion. Kemi parë, ko pas kohë edhe vrejtje, se përket edhe korupcionit edhe krimit, si që shtanë. Ndërkaq, nuk kemi parë që dikujt i është sekuestruar pasuria përfituar në mënyrë të paligjshme, apo që të kemi hapa drejt përmbushjes e kërkesave tila? Shiko, këto tash janë procese, sigurisht, cilat ne si shoqëri në atakojnë në ratë, po ne. Pra ne duhet bëjmë presion, nuk duhet presin vetëm Bashkimin Evropian apo aliatët tanë që të bëjnë të tilla presion, janë çështje që do duhet ne të bënim si shoqëri jashtëzakonisht presion, prandaj duhet jemi shumë kujdesshëm edhe kur kënë zgjedhim edhe kush na qeveris e tjera. Por duhet ta kemi parasysh që në fund të ditës qeverit, politika ka për obligim që të krijojë një ambient mirë ku duhet funksionojë ligji, që të bëjë ligje të mira, por nuk mund të drejtë për drejtë ndërhyjë në fushën e drejtësisë, por mund me shembullin e vet personal të mos korrupsionit, thash edhe një herë me ligje të mira të bëj presion që në farë forme edhe sistemi i drejtësisë të reformohet dhe ta kryj punën e vet. Përndryshe, nëse e marrim kriteri që herë pas here përmendet, tani më jo nga Komisioni Evropian, po nga shtetet, rreth çështjes së liberalizimit të vizave, kjo mënoj tash në kontekstin e sotëm është vetëm arsyetim. Sepse Kosova në parim i ka plotësu kushtet të cilat ju kanë kërku, për atë ka raportu Komisioni Evropian, dhe tash nëse ti ke një, ta them, qëllim që mos të bësh liberalizimin e vizave, çdo herë mund ta gjesh arsyetim korrupcionit dhe mosundimin e ligjit, dhe këtë mund të gjesh në shtete edhe më të zhvilluar edhe në shtete ku sundon më shumë ligji se sa në Kosovë. Po mënoj që në këtë drejtim ka një munges të ndërshmëris nga disa shtete të bashkimit evropian, sepse ato kryesisht e kanë bloku Kosovën jo për shkak të sundimit ligjit dhe luftës kundër korrupcionit, po për shkak të situatës së mbrëmshme që e kanë politike. A i bje kjo edhe një padrejtësi ndaj Kosovës në raport me Serbinë? Sa i përket çështjes liberalizimit të vizave, Kosovës i bë tash disa vite një padrejtësi e madhe. Do të thonë këtu nuk ka dyshim. Se thash edhe një herë, Kosova më së pari e ka një popullsi jo të madhe, e cila nuk mund të prish balancat që kur dikush friksohet për një migrim masiv. E dyta, ato kritere që thash, e cilat i ka vendosur Bashkimi Evropian, janë gati dyfish më të mëdha kanë qenë se gjitha shtetet në rajon, dhe nëse krahasojmë Kosovën me shtetet në rajon, Kosova me shtetet në rajon, madje edhe me disa shtetet që janë pjesë e bashkimit evropian, mos përmendni Bullgarinë, Rumaninë e tjera, nuk është se është shumë më keq në fushën e korrupsionit dhe të luftës të sundimit ligjit. Pra, në këtë drejtim Kosovës i bëhet padrejtësi, por jo domosdo i bëhet padrejtësi për shkak Kosovës, i bëhet padrejtësi për shkak të situatës së mbrëmshme që ata e kanë aty, dhe ne vetëm po i vujmë të thon pasojat që nështa pak jemi vënu në disa procese më herët, dhe tash po i vujmë pasojat të situatës së mbrëmshme të shteteve anëtare të Bashkimit Evropian. Kur jemi të kjo situatë, si e sheni politikën e jashtme të Kosovës, diplomacinë e Kosovës në raport me vendet e rajonit, por edhe Bashkimit Evropian?
A jemi në avancim apo? Unë mendoj që ka kohë që diplomacia e Kosovës është nuk mund të themi që ka në avancim të madh. Ne jemi në radhë parë një diplomaci e vogël, nuk mund të pritesh të bëjmë çuditëra. Dhe ajo është diplomacia reflektimi i situatës mbrenshme. Duhet ta kemi parasysh që Kosova tash disa vite ka një ngërç në zhvillimet e mbrenshme. Ka ngërçet të jashtëzakonshme, qoftë në qasje ndaj se si ju kemi qasë dialogut, problemeve që janë shkaktuar në raport me dialogun e tjera, raportit që mund të kemi me fqinjet, dhe kjo domos do që reflekton edhe në erdhe, reflekton domos do edhe në ndërtimin e politikave të jashtme dhe në funksionimin e politikave të jashtme. Kështu që nuk mund të jetë diplomacia jonë më mirë se që është qeveria. Ndërsa qeverisjet nuk është që i kemi pasë për të lavdruar tashë disa ko, dhe po them edhe njëherë, gjitha këto reflektohen. Kur jemi në situatat të tila, si mund të spjegohet çështja e djeshme e seancës dëgjimore të Kongresit Amerikan në bazë të deklaratave të kongresistëve dhe të përfaqësuesve ku u pa se Serbia dolje pa kënaqur nga reagimet e saj? Po, normalisht që Serbia ndahet e pa kënaqur, aty nuk ka dyshim, po Serbia në herë i bën edhe lojrat e veta për të bërë presionin e saj. Ne duhet ta kemi parasysh politika jashtme amerikane mbi gjithë ndërtohet në shtëpinë e bardhë dhe në State Department, por edhe Kongresi, përkatësisht Dhoma përfaqësuesve dhe Senati kanë ndikimin e vet. Ne Kosova tradicionalisht ka pasur një përkrahje në Dhomë përfaqësuese dhe në Senat për vitet 89-90 me ish kongresistin Diogard dhe pastaj me Tom Lantosh, senatorin Bob Dole, e një ndërta që ka qenë afër Kosovës, ka qenë edhe tash presidenti, do bëhem, i zgjedhur Zoti Biden, por edhe Zoti Engel, më një prej, ta them, lobizve më të mdhej të qështjes se Kosovës, me cilën ka punu jashtë zakonin shumë komuniteti shqiptaro-amerikan, sepse shka të që shohim ne atje si përkrajet, du të kemi parasysh që nuk vjen krejt nga qieli, vjen si produkti një punët madhe të diasporës sonë, vjen si punët madhe e komunitetit shqiptaro-amerikan që kanë bo një punët madhe për dekada tëra për ta animu politiken amerikane. Normalisht që mëse letin bëhet kjo punë kur punohet për mes përfaqësuesve, pra për mes kongresistëve, për mes senatorve. Dhe kjo ishte realisht një aktivitet i fundit i komitetit për punët jashtme i udhëhequr nga Zoti Engel, sepse tash ai i ka humbë zgjedhjet, tash zvoni dhe më nuk do tjetë, mas sa e sa dekadash nuk do tjetë më në Dhomën e përfaqësuesve, pra i ka humbë zgjedhjet mrena partisë vetë, ato primaret, dhe rrjedhimisht ai e bëri aktivitetin e fundit, atë me kurorëzaj atë punën e gjatë me një seancë të gjimore, ku pak a shumë ishin një pjesë e madhe njerëzve, miqve, figurave, të cilat ne i njohim me përkraje bipartizane, sepse ishte edhe zëvendësi i Zotit Engel që vjen nga Partia Republikane, dhe që qasja kryesore ishte, ta thëmë vija kryesore ishte përkraja që duhet dhe në Kosovës në zgjidhjen e probleme me Serbinë. Unë paka shumë asë njerë nuk kam dyshu dhe nuk dyshoj në përkrajen amerikane, në përkrajen, ta thëmë, të administratave të ndryshme amerikane, për kundër miteve që janë kriju në Kosovë, ne kemi pas një angazhim të jashtëzakonshëm të administratës Trump, ma dje shumë të madhës se sa të administratave të tjera, i kemi lëshu disa raste menoj të favorshme për Kosovën për të zgjidhur problemin me Serbinë. Tash duhet të presim administratën Biden, menoj që në vijat të trasha politika Amerikës nuk ndryshon, sigurisht që në ato vijat të holla në dinamikat, në mënyrën, në interpretimin e interesave të Amerikës, të raporteve me Kosovën, mund të ketë ndoj levizje, por në thelbë problemi që ndronë tek ne, nuk që ndronë tek aleatët tonë, ne po kemi probleme përsaktimin e interesave tona, ndërtimin e projekteve, platformave, qoftë dhe raportit, bisedime me Serbinë, qoftë dhe edhe qështjeve dhe tjera. Pra ne një herë duhet nalemi të shojmë vetën, të shojmë ku jemi ne, pastaj kur ne jemi të qartë se qka dumë, si dumë të ecim, si dumë asë raportin e dialogut me Serbinë, atër në menoj që do tjetë shumë e letë të ndërtohen raporte
vërtet partneritetit me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Washingtoni është aty, nuk është, po them edhe një herë, që ka lëviz diçka shumë atje. Kjo është një aktivitet, po them edhe një herë, për krasë jashtëzakonisht i mirë për Kosovën, ashtu edhe që të njemi, ka herë opinioni ka nevojë për të njëhet i relaksuar për përkrojnë, por duhet ta kemi parasysh, po them edhe një herë, që politikat ato serioze të jashtme të Shteteve Bashkuara ndërtohen në Shtetet e Departament dhe në shtëpinë e bardhë. Engel kërkojnë nga administrata Biden që të ketë një rikrim të marrëdhënieve me Kosovën, ndërka që Bugajski tha se vetëm Rusia do të mund të përfitonte nga ndryshimi i kufive në Ballkan. Jo, nuk unë tash, shiko, po të hime me i trajtu këto, pastaj, sigurisht unë e kam mos pajtime nga disa gjëra që aty janë thënë. Kjo është çështje tjetër, po të që ka thënë Zoti Engel është të qartë, e ka kërku që administrata Biden tjetë angazhuar. Ne du të kemi parasyshe administrata Obama, në cilën ka qenë Zoti Biden zëvendës president, gjithashtu ka qenë një administrat që ka ndjek politikën e aliancës me Kosovën, por nuk ka qenë shumë angazhuar. Pra, Kosova nuk ka qenë një prioritet i madhë, dhe u mënoj që Zoti Engel këtë din, dhe prandaj në një mënyrë ka dashur të dërgoj një mesazh administratës Biden që në raport me Kosovën tjenë më aktiv. Për në gjyshe pashtaj, Zoti Bukajski është një analist, është një njeri që i përcjell situatën. Unë mënoj që është e kundër ta, unë mënoj që mbetja status quo-s kështu si që është, dhe sidomos krimi një asociacioni në Kosovë, një Kosovë jo stabile, një Serbi e cila nuk i ka zgjidhur problemet me Kosovën, është në dobi të Rusisë, ndërsa ripërcaktimi i kufive, një herë për gjithmonë e zgjidh problemin mes Kosovës dhe Serbisë, dhe realisht një zgjidhje probleme mes Kosovës dhe Serbisë e largon Rusinë nga Ballkani. Derisa ne nuk i zgjidhim problemet me Serbinë, derisa ne kemi asociacionin, e kemi këtë status quo, madje kemi edhe këtë kushtetutë ku 5% e popullsisë neve na bllokojnë funksionimin e shtetit, ne kemi Serbinë brenda dhe duke pas Serbinë brenda, Rusia është gjithashtu brenda. Thashë edhe një herë, i vetmi projekt i cili e largon Serbinë nga Kosova dhe Rusinë nga Ballkani është projekti i ripërcaktimit kufive, Presheva Medvegja Bujanovci, pjesa shqiptare e tyre me Kosovën, Leposaviçi Zubin Votoku Zveçani, pjesa serbe e tyre me Serbinë, ndryshimi kushtetutës Kosovës, ku Kosova shëndrohet në një shtet plotësisht sovran, heqen privilegjet për pakicat, mbesin të drejtat e tyre në maksimum, por heqen privilegjat, mos kanë mundësi ata që të bllokojnë ndryshimet kushtetuese, ndryshimet e ligjeve e tjera, Kosova shëndrohet në një vend të plot sovran. Kjo është rruga më e mirë për ta larguar edhe njëherë thash Serbin nga Kosova dhe Rusin nga Ballkani. Ndërkaq kërkesa e Serbisë që të rikrijohet boshti Britani, Gjermani, SBA për Ballkanin, a është kjo edhe një fuqizim i Ballkanit në raport me këto vende? Po sigurisht një politikë më e koordinuare aleatëve tonë është jashtëzakonisht në dobi tonën, por ne du ta kemi parasysh ato i kanë edhe interesat e veta, pra politika nuk funksionon vetëm mbi parime idealiste, por edhe mbi parime realiste, dhe ne kemi pa zhvillimet të kote funit, jo vetëm në raportet Shtetit Bashkurat Amerikës Bashkim Evropian, por ne kemi divergjensat të thella edhe në brenda vetë Bashkimit Evropian, mënyrën se si e shojnë ata funksionimin e Bashkimit Evropian, në mënyrën se si e shojnë ata rritjen, zgjerimin e Bashkimit Evropian, fakti që Kosova është vonu në marjen e liberalizimit vizave të arzvonit, gjithashtu është pjesë e ati debatit në brendshëm që zhvillohet mbi të ardhmen e bashkimit evropian, e posaçërisht tash pas daljes së Britanisë së Madhe. Pra, ne po flasim për një aliancë Gjermani-Britanitë Madhe SBA, pa Britaninë e Madhe si pjesë të bashkimit evropian. Pra, ka një levizje këtu të raporteve, cilat nuk janë në dorën tonë, pra, asë ti zhvillohim, ne vetëm duhet të njohim si zhvillime, dhe të bëjmë përpjekje që të përfitojmë nga to, nuk duhet të alujmë lojen e një rëspal, kundër tjetë rëspal, pa sepse ne do të shojmë me kohën që do të rritën divergjentat e tyre, për kundër asaj që mendohet që administrata Biden sigurisht do të bëjë përpjekje që për dalim për administratës Trump pak të zbus
ta them raportet pak më të acaruara në aparencë me Bashkimin Evropian, por çështjet thelbësore pse këto raporte janë ta them dalë në opinionet të acaruara mbesin. Kështu që në këtë drejtim për ne është mirë kur ka një koordinim më të mirë të aleatëve tanë, por po them edhe njëherë, ne puna është se duhet ta kryjmë punën tonë. Frikën e kam unë se ne nuk po e kryjmë punën tonë, edhe pastaj kur ne nuk po e kryjmë punën tonë si duhet, detyrat e shtëpisë, qoftë në raport me një çësie të drejtë që duhet ta kemi të dialogut me Serbinë, qoftë në punë tjera që kanë të bëjnë me sundimin e ligjit, luftën kundër korrupsionit, zhvillimin e ekonomisë e tjera, atër ne kur po dështojmë pak a shumë këto, po shumë letë që t'i vëmë fajnë aleatëve tonë, dikush administratës Trump, dikush Gjermanisë, dikush Brukselit, zyrtarë e tjera. Kur jemi të kjo ne, a i bie që ne nuk po dim, apo nuk po guxojmë të bëjmë gjëra të tilla në interes të shtetit? Ku qëndron problemi, pse ne nuk jemi të gatshëm të bëjmë gjëra? Ne jemi futë, kur po them ne, po flas ata që sot realisht janë aktor kryesor politik në Kosovë, pra partitë politike që janë në qeveri dhe ato që janë në pozitë, ata çdo gjë e kanë kthy në një populizëm ditor, çdo politik që ndërtojnë, nuk kanë fare breng që nesër mund vinë pushtet dhe mund balafaqohen me sfidat që i krijon populizmi i tyre, për ta është me rëndësi që ta marrin një votë më tepër duke u thirrë në populizëm dhe duke mos ofru zgjidhje konkrete për qytetarët, qoftë në fushat e zhvillimit të jetës përditshme, pra në gjithë sektorët e shoqërisë, qoftë ajo që është kryesorja për Kosovën për të ecur përpara dialogu me Serbisë, përfundimi i dialogut, ne jemi futur në një rreth vicioz ku vetëm akuzojmë njëri tjetrin dhe askush zguxon ta bëj hapin cilësor, sepse kushdo që ka guximin për të marr flamurin, për dalë me një ide të guximshme se si duhet zgjidhen problemet me Serbinë jashtë këtyre kornizave që ne që këta e mashtrojnë opinionin se së do të ketë ndryshim kushtetutës, nuk do të ketë ndryshim të kufive, së do të ketë asociacione tjera tjera, kushdo që merë një guxim për dalë, pra cilësohet traktar, ndërsa gjitha ta që i din mirë, zhvillimet e din që për të pas një zgjidhje përhershme të raporte me Serbinë, ne duhet dalim jashtë këtyre kornizave, qoftë kushtetutëse, qoftë juridike, po mbi gjitha jashtë kornizave të mënyrës së të menduarit edhe të bërjes së politikës. Ndërkaq që Albright kur tha se Serbia nuk ka të drejtë vetos dhe Kosova duhet të mbrohet, a ishte kjo një paralajmërim edhe për Serbinë? Sigurisht që mund të jetë një paralajmërim, dhe Serbia në shumicën e gjërave nuk ka të drejtë vetos për Kosovën, por Serbia, duke mos e njohur Kosovën, përmes aleatëve të saj e zbaton të drejtën e vetos në Këshillin e Sigurimit, pra ne nuk mund të bëjmë antar të OKB-s pa votën e Rusisë dhe pa votën e Kinës, apo spaku jo me kur ata e aplikojnë veton e tyre, pra spaku të duhet të abstenonin, nuk mund të bëjmë antar të Bashkimit Evropian apo të avancojmë thellë në procesit e integrimit pa na njohë 5 shtetet e Bashkimit Evropian, po kemi problem në antarësim edhe në organizata ku në parim ne i kemi votat, ta zëmë si Interpoli, UNESCO-ja, apo edhe Këshilli i Evropës, që është një mekanizm shumë i rëndësishëm, zëmë mësë fushën e drejtave të njeriut, edhe në këtë drejtim, po mënoj që drejtë për drejtë Serbia nuk ka të drejtë të vetës, por indirekt Serbia e shfrytëzon kontekstin ndërkombëtar për të shantazhu Kosovën përmes aleatëve të saj. Ndërka që Engel eri se kësaj qështjen se Serbisë nuk është bërë asë një përsem për krime që i ka kryrë në Kosovë dhe kërkoj që specialat i të rajtoj krimet sërbe. Shiko e po, e ndëgjova kongresistin Engel, por po mëndoj që do duhet gjithë të ishim e të sinqertë. Projekti i gjukatës speciali ka arë në kone administratës Obama, pra ka arë në kone, ta thëmë, administratës Obama-Biden. Ka arë si një projekt në ashta vërteti njësur në atë kohë për mes dikmartit dhe ndikimit Rusis, por edhe një përpjekje që shihej në ashta që për mes një gjukate t'il disit të pajtohej Serbia dhe tesët për para.
Realisht, unë menoj që gjykatës ka kohë që i ka kalu koha si, edhe si projekt politik, sepse ka ardhë si projekt politik, dhe tashti jam të gjithë të frustruar, sepse gjykata ka fillu të marrë tashtë një jetë të vetën, e pas që është kriju dhe ka hi në qështje që asë kush nuk i ka prit, edhe pse kur është votu ligji, është dashtë të dihet se aty këj ligj do t'i përfshi, sepse shpesher po e shoh që arsyetimet janë se nuk po ndiqet ato vijat e raportit të dikmartit, por mos të harrojmë që ato nuk ndiqen prej kohës kur është themelu ligji, sepse ligji e bën qartë se ndiqen krimet e luftës, krimet kundër njerëzimit, dhe është ditë që gjykata do të merret edhe me këto çështje. Kështu që është mirë, kam dëgjuar kongresistin Engel tash disa kohë duke kritiku gjykatën, por një formë mos të harrojmë që kjo ka ardhur po them si produkt edhe i madh i presionit të administratës Obama Biden, krimi i gjykatës speciale. Tash Kosova gjendet në një pozicion shumë të vështirë. E kemi edhe atë mendimin shumë problematik për mua të dhomas kushtetuese që gjykatës speciale për vazhdimin e mandatit, dhe në këtë drejtim gati që Kosova tash nuk i metet të rrugë tjetër shumë përveç për të ballafaqu me pasojat e një mekanizmi gjyqësor jashtëzakonisht të çuditshëm, problematik dhe që do të shkaktoj shumë frustrim në opinionin tonë. Por edhe ky është produkti mospunës tonë, edhe është produkti votimit tonë të funditës. A ka qenë ky votim i pashmangshëm apo ka pasur alternativë? Ne si LB kemi votu kundër, në dy mandatet kërë ne kemi pas deputetet tanë, kanë votu kundër kësaj, dhe arsyetimi e dim të gjithë, ka qenë se do të krijohet një gjykat mund të krijohet në këshill të zigurimet e tjera. Unë mendoj që nështë me një qëndres tonën, edhe me ndryshimet që ndodhen në kontekstin politik dhe global, kjo ka mund të shmangët. Pa qka se nështë anë herë ma mirë ka qenë që edhe të bëhet një gjykatë, leta bëjnë një gjykatë edhe ndërkombëtare, po duket absurde që ti bësh një gjykatë vetë vetës dhe ku e ndjek vetëm vetë vetën, sepse kështu duket kjo, s'paku po të tishtë ndërtu kjo nga këshilli sigurimit, si që kërcnoheshim ne, unë besoj që të da kishin shumë vështirë që të arsuetonin ndjekjen vetëm e të QK-së edhe vetëm të shqiptarëve. Pasi që jemi në minutat e fundit, për fond në aspektin historik, shkuja në Hage presidentit e ishkre parlamentarve Veseli Krasniqi, e shefit grupit parlamentar të vetëvendosjes Selimi, krerve të OVL UQK-s dhe të pjesëtarve të UQK-s, si mund të shihet kjo në dëm dhe në interes të vendit në aspektin nacional? Në planin afatshkurt është i dëmshëm, s'ka dyshim, është i dëmshëm edhe për imazhin e Kosovës, sepse nuk është e lehtë që dalësh në ballinat e gjithë mediave kryesore në botë që presidenti i vendit po shkon për krime lufte, apo jo. Ka do të ketë gjithashtu një ndikim negativ edhe në shoqërinë tonë, po i rrit debatet, frustrimet, po i rikthen disa emocione politike të skaluarës negative. Dhe sigurisht që do të shfrytëzohet her pasere, po them në këtë planin afatshkurt nga Serbia, për të thënë se shiko çfarë klase politike kriminale ka pas Kosova. Por mendoj që në planin afatmesëm dhe afatgjatë lufta nuk mund dëmtohet, sepse lufta jonë është shërimtare. Ajo ka përfunduar me shtirimin e Kosovës dhe është e pamundshme që të kriminalizohet në planin historik një luftë me karakter shtirimtar, e cila në kulmin e represionit është kriju, në kulmin e masakrave ka qenë maksimalisht e përmbajtur në gabimet që ka mund të bëjnë ndonjë nga pjesëtarët e saj. Kështu që po them në planin afatshkurt, po mbrengos do të ketë dëme negative, në planin afatmesëm, afatgjatë, unë absolutisht nuk kam asnjë dilemë për rolin që do ketë ushtria shqiptare e Kosovës, lufta e popullit shqiptar për liri, ma dje jo vetëm në kontekstin tonë të Kosovës, jo vetëm në kontekstin shqiptar, por edhe në kontekstin botëror, edhe në kontekstin e përpjekjeve të përgjësi, popujve të botës për më shumë liri si një drejtë universale e gjithë njerëzve. Përderisa ish ministrat e regjimit Miloševićit, ende janë në funksionet shtetërore?
Dhe askush nga ana e drejtësisë nuk merret me krimet që i kanë kryer apo kjo është thash edhe një herë në planin e afatshkurt është një padrejtësi e madhe, por edhe ne kemi një dozë të fajit në mënyrën se si e kemi trajtu pre fillimit çështjen e raportit të Dick Martit, jo seriozitetit që është me cilën politika jonë e ka shqyrtu këtë çështje, kështu që duhet ta bëjmë një pjesë të fajit, ta bëjë edhe shoqëria jonë. Zotri Murati, faleminderit për kohën, faleminderit gjitha këto informacione dhe sqarime. Faleminderit gjithashtu për ftesën. Faleminderit shumë. Shikues të nderuar, bashkë me ekipin realizues, ju falenderoj për vëmendjen, miropafshim.